Jemi të dashur, familjarë të dëshmorëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, invalidë e veteranë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, anëtarë e aktivistë të Partisë Demokrative, Demokratike të Kosovës. Familje ime e dashur, bashkëshorte ime e dashur Hyrë, djali im i dashur Gent. Bashkëqytetarë të Ferizajt, zonja dhe zotërinj. Urime fitorja e Ferizajt. Urime fitorja e Ferizajasve. Duke parë gëzimin në fytyrat tuaja, Zemrën që rrah fort sonte, ndjej emocionet e papërshkrueshme, mirënjohjen më të thellë, krenarinë e papërsëritshme përballë besimit tuaj. Faleminderit çdo ferizajasi, aq herë sa i dhanë me krejt forcën e tyre besim, përpjekje, djersë, Mund e frymë vizionit për Ferizajn e gjeneratës tjetër. Faleminderit për vlerësimin tuaj të sinqertë, për mbështetjen tuaj të jashtëzakonshme, për krahun e fortë që më dhatë për të vazhduar t'i prij Ferizajt edhe për 4 vitet e ardhshme. Sonte fituan të gjithë. Të gjithë fituan bashkë, fitoi Ferizaj, fituan Ferizajasit. U dëshmua thellësisht se puna gjithmonë triumfon mbi zhurmën. E vërteta mund gjithnjë të kundërtën e saj. U dëshmua se ferizajasit dinë, duan dhe vlerësojnë punën e përpjekjet për ta bërë Ferizajn ashtu siç e duam të gjithë, për të vazhduar ta bëjmë krenar edhe më tutje Ferizajn tonë të dashur. U dëshmua U dëshmua se Ferizaj është mbi të gjitha, mbi partitë e ideologjitë politike, Ferizaj është i të gjithë ferizajasve pa dallim. Në këtë moment krenarie, në këtë fjalë fitoreje e kam vështirë të gjej fjalët për të arritur të them atë çfarë do të thotë për mua kjo fitore. Është i shtrenjtë besimi juaj që më jep forcë, më jep kurajën e pamatë, më jep zërin e secilit prej jush, krahët tuaj mbi supet e mia për të bërë edhe më shumë, pa kursyer veten, duke mos lënë pa shkrirë asnjë grimë të energjisë sonë për t'ia kthyer e shpërblyer me punë këtë besim Ferizajt e Ferizajasve. Ferizaj... Ferizaj ynë vazhdon me punë, pa ndalë për Ferizajn. Më e mira për Ferizajn është e gjitha para. Vazhdojmë misionin që sonte u vulos me fitoren historike, me fitoren me notën dhjetëshe, për ta bërë Ferizajn e gjeneratës tjetër, për të synuar majat e reja për shtetin tonë, për ta bërë çdo ferizajas krenar me punën tonë. Në këtë datë e natë të paharrueshme, në sheshin që me krenari e lavdi, mban emrin e komandantit legjendar Adem Jashari, emrit të lirisë së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, përballë shtatores së Rexhep Bislimit, dhe nderimit për mijëra e mijëra dëshmorë e martirë, u mblodhëm sonte për festë, për të mbledhur atë çfarë mbollëm për vitet tona të qeverisjes, për 30 ditëshin e jashtëzakonshëm, ku secilin ferizajas e pamë në sy, e ndjemë me zemër dhe bashkë i ndërtuam ëndrrat e së ardhmes. për t'i bërë realitet që nga e nesërmja. Kjo nuk është mbërritja jonë, por vetëm nisja. Që nga nesër nis puna e madhe për Ferizajn e gjeneratës tjetër. Për Ferizajn kampion e model në gjithë Republikën e Kosovës. Me fjalë, me fjalë që nga zemra më dalin, faleminderit Ferizaj, faleminderit gjithë qytetarëve pa dallime politike të Ferizajt. Faleminderit anëtarëve, aktivistëve, vajzave e djemve, grave e burrave të familjes sonë më të madhe politike, Partisë Demokratike të Kosovës, Partisë së liderëve historikë, Hashim Thaçi e Kadri Veseli, anëtarëve e aktivistëve, që me përpjekje të sinqerta e të çdoditshme me disiplinë, me durim, shtruan rrugën tonë drejt fitores. Faleminderit për kurajon e gjithmonshme familjes time. Nga nesër, nga nesër çelim kapitullin e ri të Ferizajt. Nisim punën për Ferizajn e gjeneratës tjetër, për Ferizajn e krenarisë sonë, Ferizajn e majave të suksesit. Na priftë e mbara, urime të gjithëve.